Ligjvënësit Amerikan ka njësur debati në dhomën e përfaqësuesve pjesë e procedurës për shkerkimin e presidenti Donald Trump. Kryetarja e domës e cila përshëndeti Ligjvënësit e pranishëm me një flamur Amerikan në krahë të saj, tha se Trump është një kërcenimi vazhdueshëm për sigurin komptare. Êshtë fakt që presidenti është një kërcenimi vazhdueshëm për sigurin tonë komptare dhe integritetin e zgjithive tona, baza e demokracisë sonë. Kur zbulua jo që po bënd presidentja i nisi një fushat pa precedent dhe diskriminuese për të penguar dhe kundushtuar akuzat. Republikanët dhe demokratët do të debatojnë për edhe gjasht orë, nga tre orë respektivisht. Pas diskutimeve lishë në dhomën e përfajqësuesve me shumitës demokrate, pritë të votojnë përfajqësimin e presidentit republikan. të republikanë. Një vot pro raporti do t'i hapë rrugën procedurës për shkarkimin e kreu të shtëpisë bardë në Senat më gjasht janarë. Shkarkimi ti më ratohet me 2 të tretën e votave. Një ditë më parë, presidenti Trump i dërgoj një letër kretarës së domës së përfajtë suez Venensi Pelosi, doke akuzuar dhe të përsilje të luftës së hapur në dajtë demokracisë amerikane. Ju ja keni ullur dëndësim fjales shumë të shëntuar. Fajsimin, historia do t'ju gjykoj ash për shkroj Trump në letër. Presidenti theksoj se janë muhuar të drejtat më themelore të parashikuar nga kushtetuta, përshire dhe ajo për të paracitur prova. Ndërsa kretarja Pelosi në një prononcim për mediat u shpre se nuk e kishtë e ledzuar letrën në tërësi, por duke parë thelbin e saj u shpre se ishte për të ardhur keqë. Procedurat me synim shkarkimin e presidentit ka njësur në shtatorën nga demokratët, kur është zbuluar se si Donald Trump i ka kërkuar homologut Ukrajinas të hetoj rivalin e ti politik Joe Biden dhe ka kushtëzuar ndihmon ushtarake për Ukrajinën në këmbim të këtyre hetimeve. Procedurat për shkarkimin e Trump po ndiqen me vëmendje të madhe në SBA, mira qytetar anti-Trump janë mbledhur në New York dhe qytete të tjera të vendit për akt të votimit historik për fajësimin e presidentit të SBA-së.